Një deklaratë ka konfuzuar banorët e Big Brother VIP Albania. Modelja Francesca Murati ka treguar se Julian Deda është shok me babain e Heidi Baçit jashtë shtëpisë, sepse të dy janë shkodranë. Gjatë një bisede me aktorin, konkurrenti i tha këtij të fundit se para që të hynte në Big Brother VIP, babai i banorës dhe Juli janë takuar, ndërsa aktori i ka dhënë fjalën Gentit që do të kujdeset për Heidin. "Ti ke shok babain e Heidit?" u shpreu Francesca. "Jo, nuk e njoh fare, po mirë, kam shok, çfarë problemi ka?" ka thënë Juli. Prandaj e mbronti Heidin se i ke dhënë fjalën babait të saj para se të futesh në këtë shtëpi, që ti do të kujdesesh për Heidin, ka thënë Franci. "A e thua seriozisht këtë apo po tallesh?" e ka pyetur Juli. "Po, shumë seriozisht," u shpreu Francesca. "Jo me mua Juli, se unë i zbuloj të gjitha gjërat. Ti e ke shok babain e Heidit, të dy jeni shkodran dhe ti kur e more vesh që Heidi do fuste në Big Brother, keni kontaktuar me njëri tjetrin. Ai të ka thënë ty kujdes vajzën dhe ti ke thënë patjetër. Prandaj ti e mban afër atë vajzë që ditën e parë i ka thënë Francesca Julit."